Prej ditësh nuk shfaqet me DJ Dax, Angel publikon video, kam takuar një çun. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Angel Shkira dhe DJ Dax është një nga çiftet e krijuara brenda Big Brother VIP, të cilët vijojnë të jenë bashkë dhe madje shumë të lumtur. Ditët e fundit dyshja nuk është parë në praninë e njëri tjetrit dhe kjo ngritje aludime se mes tyre mund të ketë ndonjë krisje, por duket se jemi gabuar. Dax thjesht ka qenë në Milano bashkë me DJ PM për angazhime profesionale në klubet e qytetit italian, ndërkohë që mbrëm është rikthyer në krahat e Angel në Tiranë. Çifti ka shijuar një darg bashkë me moderatoren Roza Lati, ndërsa kjo e fundit postoi një foto të tyre me mbishkrimin "Çifti i preferuar". Më vonë Angel postoi një video me DJ Dax ku thotë: "Kam takuar një çun që o zoti maf sa i bukur është, por nuk i durohet derisa të dali." Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.